Gazetarja Arbana Xharra vjen në një rrëfim të rrallë personal për sulmin fizik që e detyroi të ikte nga Kosova dhe shpërnguljen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para 7 vjetësh. Gjithashtu, flet për punën e saj në SHBA dhe hulumtimet sa i përket pranisë së grupeve ekstremiste në Kosovë. Mentalisht, kur ti sheh komente që është dashtë me të vra, edhe si femën fyhesh shumë. Vazhdonin kërcënimet me fëmijë, vazhdimisht fotografit, dërgojshin fotografit armë edhe i ndalova prej futbollit. Ka qenë shumë e randë largimi, vendimi me ardhë. Unë të vetmen derë të sigurt e kom pas ambasadën amerikane. Pse ti po merresh me fe islam? Kanë bo imamët thirrje me shku në tokën e Shamit me luftu. Ku një organizatë e Al-Qaid, Al-Qaidës, kjo ka financu bashkësinë islame. Nëse Kurti do të jetë prapë kryeministër, nuk besoj që ka me pas ndonjë ndryshim në raport.